bëj thirrje Gjestit publikisht, aman, mos reago, mos reago kurgjë te këta lapera, te këta rrugaça, pse këta kush ka famë qështu i bojnë. Nga, ko që ti merresh me qësi njerëzish, kanë me të bo për pesë pare, as mos e merr me mu, as me ato, as me ato, ik, ik se, në rohë që ta lapera, unë jam kum po sherë një mosë që ditë, s'muna me flejt, ditës s'muna mu rahatu, jenë njerëzi, shejtona, shejtonin e ko. Edhe ta gjuj shejtonin në mënyrë me tranu, në mënyrë me të qitë pi tokë, ti me donë me bo farë gabime, e ti më në senet, ruje mos thuj se kom ditë. Ruje se pasha Allah e du pa hile pa sherr, edhe je shumë një person i mirë. E për ata ruje është një rrugaça, as një provokim mos gabo me këthy. Mos gabo, re, ik, ik pi këtyre, pa marrë parasysh atë shoh jon, atë shoh naj tjetër, ai tjetër, ik, mos gabo me bo farë gabime. Këta qito e presin, këta shejtona, këta majmuna, këta rrugaça, këta nuk kanë zemër, nuk kanë shpirt, këta janë pa shpirt, këta janë pa zemër, do me thonë këshyrën, veç që shtu mu rritë. Pa korrektim të une, tash pej mi e këcejtë ti, tash këcejtë ata tjerë që ti veç mi u do lemni mu rritë. Për famë që nuk bojnë, vinë, në zotë më se bojnë, qas bojnë bre, Ti këshyre për famë e kam bo, për famë i dolet kanë shoh, pasha Allah. Veç për me shku tash njerëzit e mi këshyrë, krejt për famë e bojnë. Mos reagon, ga që të Rasimi, King Rasim, dhe dhe Rasim babën e hune verë. Gjesti të përshëndetje me të këtë video, King Rasim, do e mirë që po të me. Mos e merr me rrugaçat rrugës e me lapera tiktokera që janë rrugaça. Për shkak ju ka ra fama, edhe s'pi kqyr kërkush mo, e duhet me të shoh ty, me mu, s'mu me shoh ato, me shoh ato, për ata që mos ju jep lirë klosharëve, bërgaxhive, njerëzit poshtë të flliqt. Këta për lek qa s'bojnë, veç pak me shku me kqyr kush qa s'bojnë. Mos i ha forët, se që shtu më kam bo mu dhe më kanë shqitë të i tokë, se dërjëm, kam depresion, kam stres, s'mu shbon vete. E për ata mos e mërzit, Zoti do shtësh për vlo, e të kësha lutë, mos e merr me njerëz që s'kan vleft, me njerëz me rrugaça të rrugës të vlo. E për ata, I love you, të dua shumë, edhe do të bështet baba, sot që deri sa të je më i fortë, je më i miri. Lumi na që të kemi ty, ti je një djalë me zemër të madhe, ma kënohet shpirti kur të shoh. E këtyre na gjurve, ju kup zemra. Ju kup zemra, që që të ju kup. Të përshëndeti pej banofit tem. I love you, këtë video shkënë kësa për ty. E posh videon, edhe rreq kësi je. Mos gabo mi u këthy diku diçka se me të kas ta bojnë, veç mi u dhonë famë. Hiq, rreq është i qetë, këta shplasja zemrën, që kur që ti nuk reagon, kur që ti reagon, ka me pru një gjendje shumë të keqe.